Përshëndetje mjeshtrisë bashkë, vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me opsirin e flesht informativ të orës 10, ndajmë spari në gjarjet kërësore. Për e jorëve të parat mëgjesit, me urdhër të SPAK, policia po zhvillon një aksion në qytetin e Leshës, Tiranë, po shkruaj Kurbin dhe Vlorë. Sipas burimeve, po ekzekutohen 43 urdhër arreste të lëshuara nga SPAK dhe të miratura nga gjykata speciale për krim të organizuar me styre. Urdhër arreste ka edhe për vëllezri Duka, vëllezrit Avdylaj dhe ata Bami. I ftoht dhe pas një pendesë është shfaqur autori i vrasjes ish bashkëshortes Eduard Danaj nga Vlora. Ai ka thënë se nuk pendohet dhe se vrasjen e kishte kryer pasi sipas të ish bashkëshortja kishte krijuar tjetër lidhje. Kuvendi ratifikoi me vot unanime, 92 pro as një kundër, marrëveshjen me Italinë për pensionet. Për saj do të përfitojnë mbi 500.000 shqiptarë dhe rreth 4.000 shtetas italian. Ministri i Ekonomisë Blendi Gonxhe tha se takimi i parë zbatues i marrëveshjes do të mbahet në qershor. Report Televizion zbardh ekskluzivisht dëshminë e Azgan Mërnicës, personit që arrestua pas dy ditë kërkimesh nga momenti që vrau polici në Vrutsen Alia. Mërnica thot se pas debatit për shpejtësinë me policin në rrugë, e qelloi me plumb pas koke sa pa ju largua. Në samitin në BE Ballkani Perëndimor, mbajtur në Kotor të Malit, zi kryeministri Rama tha se Shqipëria është gati për të përfituar nga plani i ri rritjes ekonomike përmes reformave, ai kërkoi garanci nga Bashkimi Evropian për dhënien e huave. Sonde jepet verdikti pari formullës së re të Superligës Final Four, Partizani Skënderbeu do të përballen në gjysmën finale për të përcaktuar ekipin finalist që vjen më tej ëndrrën për titullin kampion. Kryeqytetarësit janë më të favorizuar.